Mirëmbrëma zonja dhe zotrin, do t'jemi së bashku në edicionin qendror të lajmeve ku në ekranin e kanalit 7, kundër të tjera do të ndiqni. Edi Rama i qoha një inkuizicion revolucionar kritikat për The Albanian Files. Kryeministri thot se votimi nuk është vepër e tij, ironizon protestat në bulevard. Berisha i përgjigjet Ramës për projektet e The Albanian Files. Kryetari i Partisë Demokratike akuzon kryeministrin se e trajton vendin si pashallokun e tij. Zjarri shkrumbon një sipërfaqe me ullin dhe shkure në Mallakastër. Flakët i afrohen parkut arkeologjik të Byrisit, ndërhyrje nga toka dhe ajri me helikopter. Vjojmë gjërësisht. Kryeministri Edi Rama ka mohuar që The Albanian Files, që ka shkaktuar shumë zhurmë ditët e fundit, të jetë vepër e tij. Ai ka quajtur inkuizicion revolucionar debatin rreth botimit voluminoz, ku përfshihen projektet e arkitektëve të njohur ndërkombëtar. Rama ka ironizuar sërish protestën në bulevard, duke thënë se po keq përdoren hallet e qytetarëve. Protesta për çështjen e Zvërnecit dominoi fjalën e kryeministrit Edi Rama edhe gjatë podcastit të kësaj jave. Teksa mbante në dorë librin Albanian Files, që prezanton projekte arkitekturore në çdo zonë të Shqipërisë. Kreu i qeverisë mohoi që të jetë shkruar apo botuar prej tij. Tani The Albanian Files është vendosur në shënjesër nga inkuzicioni, se s'mund ta quaj dot intelektual, se nuk është intelektual, por nga inkuzicioni revolucionar i protestës. Ndërkohë që nuk është libri im dhe nuk është një botim i kontrolluar prej meje. Madje kryeministri nënvizoi lirinë editoriale të librit dhe ironinë që nis që prej titullit. Letra është pjesë e dosjes personale të autorit, edhe vet files, dosjet, është një referencë ironike e një Shqipërie që vjen nga një kohë dosjesh, ndërkohë që këtu dosjet janë tëra të hapura për publikun. Ai e ka vendosur aty, s'ka as redaktim, s'ka as censur, dhe po t'ishte një botim propagandistik apo i kontrolluar politikisht, ky tekst nuk do mbete aty mbase. Ndërkohë Rama sqaroi dhe deklaratën e dhënë në një intervistë për Financial Times. Në një video, ku i përgjigjet një qytetari, ai sqaron se shpreha shkoni në djallë nuk ishte për shqiptarët, por për ata që e akuzojnë se është i ashtu quajtur i kumbari i Shqipërisë. Unë nuk ua kam thënë shqiptarëve kurse si atë fjalë. Duket qartë edhe në artikull. Kur gazetari i Financial Timesit nga pyetur si përgjigjesh ti atyre që të akuzojnë se je kumbari i Shqipërisë, si thash shkurt fjalën që meriton: kush në fakt më akuzon pa pushim me vite dhe s'ka lënë 2 gur bashk për të më baltosur dhe varrosur, por kur asnjë provë. Shefi ekzekutivi shpreh se nuk është bërë pishman për fjalën e dhënë gjatë intervistës, ndërsa thekson se nuk do të jap dorëheqjen, pasi do të përmbush premtimet e dhëna për 800.000 shqiptar, të cilët i dhanë votën në zgjedhjet e majit. Kryetari i Partisë Demokratike Sali Berisha hodhi akuzat të ashpra ndaj kryeministrit lidhur me projektet e The Albanian Files. Lideri i opozitës deklaroi se ky botim është dëshmi e qartë se Edi Rama po e trajton vendin si një pashallok të tij. The Albanian Files. Deklaratat e kryeministrit Edi Rama lidhur me Albanian Files sollën reagimin e kryetarit të Partisë Demokratike Sali Berisha. Me anë të një video mesazhi, kryedemokrati u shpreh se projektet në atë libër dëshmojnë mungesën e transparencës së qeverisë ndaj qytetarëve. Ky libër dëshmon dhe njëherë mungesën e plot totale të transparencës, dëshmon përsëri se Edi Rama trajton Shqipërinë si një padrino i vërtet. Përpiqet, rreket të paraqes emra, studio e të tjerë si mburoj, por në fakt edhe këtu harron se njerëzit kanë memorien e tyre, kulturën e tyre, raportet më të smura me diktatorët, me despotët, në kohra i kanë patur arkitektët, dhe kjo kështu ka qenë edhe në diktaturën hoxhiste. Madje Berisha ngriti disa pikpyetje mbi paratë që do të shpenzohen për këto projekte. Ka 2 momente shumë të rëndësishme. Së pari, ato 523 projekte
të pakten duhet të jenë paguar me miliarda euro për hartimin e tyre. Kush i ka paguar këto projekte? Cili është burimi i parave të këtyre projekteve? Në deklaratën e tij, kryetari i Partisë Demokratike akuzoi kryeministrin Edi Rama si personin që po vjedh paratë e shqiptarëve, ndërsa i cilësoi kërkesat e protestuesve legjitime. Heqja e këpucëve të vendosura si simbol i emigrimit të rinjve shkaktoi tensione përpara godinës së qeverisë. Një grup i protestuesve që qëndroi në një bulevard edhe gjatë natës tetoi të pengonte ndërhyrjen e uniformave blu. Protestuesit që kanë qëndruar për gjatë gjithë natës në bulevard janë përballur me policinë që kërkon largimin e tyre. Mesditën e kësaj të dije, le uniformat blu hoqën instalacionin e këpucëve të vendosura të shkallët e kryeministrisë, që simbolizon largimin e të rinjve nga vendi për të emigruar jashtë tij. Protestuesit ju kundër përgjigjen këtij veprimi, duke u përplasur me policinë dhe duke i kërkuar proces verbalin për të kryer aktin. Ku është procesi verbal i këpucëve? Ku është procesi verbal i këpucëve? Ky është momenti kur protestuesit e mbetur në bulevard përpiqen të mos i lejojnë policët të marrin këpucët, por dështuan. Është territor publik. Është territor publik. Një tjetër tension i shënuar nga kjo përballje ishte momenti kur një polic i mori telefonin një protestuesi që po e filmonte dhe refuzoi t'ia kthente. Pas tireve të shumta më pas aparatit telefonik u rikthye protestuesit. Këtë të diel protesta hyn në ditën e saj të 29. Në orën 19, tubuesit do të grumbullohen në sheshin Skënderbej për të marshuar te kryeministria, ku do të mbahen disa fjalime. Kjo është dhunë. Policia po vepron përsëri. Kjo është dhunë. Dy pronarë të një dyqani elektroshtëpiakesh në zonën e Içdoganës në Tiranë morën peng dhe dhunuan një kliente këtë të diel. Sipas policisë, ata fillimisht janë konfliktuar me njëri tjetrin, sepse klientja kishte shkuar për të kthyer një frigorifer që kishte bler, me pretendimin se nuk punonte. Më pas dy pronarët, një 63 vjeçar dhe një 41 vjeçare, e kanë mbajtur në dyqan klienten kundër vullnetit të saj dhe e kanë dhunuar fizikisht. Kur ndërhyri policia, pronarët kanë kundërshtuar dhe 41 vjeçarja goditi një efektiv, duke i shkaktuar dëmtime të leta. Më pas ata u vënë në pranga dhe përfundua në komisariat. Policia e Tiranës arrestoi një 31 vjeçar i cili u kap me armë pranë rreth rrotullimit të aeroportit të Rinasit. Forcat Shqiponia ishin sinjalizuar se i riu Ted Marku po qarkullonte armatosur. Uniformat blu vënë në ndjekje të tij dhe në momentin kur u arrestua, atij u gjet edhe municion luftarak. Policia bëri të ditur se Marku e kishte fshehur armën në një çandore bashkë me krërin dhe municionet. Mbi 31 vjeçarin rëndon akuzë e mbajtjes pa leje, ndërsa nuk dihet nëse do të kryente ndonjë veprimtari kriminale. Një zjarr i përmasave të mëdha ka përfshirë këtë të diel fshatin Hekal në bashkinë e Mallakastrës, ku janë djegur disa hektar sipërfaqe me shkure dhe ullin. Flakët janë shfaqur fillimisht rreth orës 9 të mëngjesit, teksa ndërhyrja e zjarrfikësve bëri të mundur izolimin e vatrës. Por rreth mesditës, era e fortë bëri që zjarri të riaktivizohej sërish. Aktualisht zjarri vjen të jetë aktiv në zonën pranë parkut arkeologjik të Bylisit. Për shkak të terrenit të thyer malor dhe pamundësisë së kalimit të automjeteve zjarrfikse, operacioni për shuarjen e flakëve po vazhdon nga ajri. Forca të shumta zjarrfikse nga Ballçi dhe Fieri janë stacionuar në pika të ndryshme përgjatë parkut, me qëllim dalimin e përhapjes së flakëve drejt qendrës së tij. Disa sipërfaqe të parkut janë përfshirë edhe më herët nga flakët, mes tyre Bazilika dhe Banesa, ndërsa zjarrfiksit dhe një helikopter po luftojnë me zjarrin në pjesën jugore të parkut arkeologjik. Aeroporti ndërkombëtar i Rinasit përballet vit pas viti me shtimin e pasagjerëve. Parashikimet e aviacionit civil janë që deri në fund të vitit 2026, shifra të arrijë në 13.5 milion. Numri pasagjerëve që do të përpunohen këtë vit në aeroportin ndërkombëtar të Rinasit pritet të tejkalojë shifrën e vitit 2025. Autoriteti i aviacionit civil parashikon që deri në dhjetor, numri pasagjerëve të arrijë në 13.5 milion, duke shënuar kështu një rekord të ri lëvizjesh. Aeroporti i Rinasit çdo vit proceson më shumë pasagjerë edhe mjet ajrore. Këtë vit
Deri më tani, nga 1 janari deri më sot që po flasim, ne kemi një rritje prej 13% të numrit të fluturimeve, por duke marrë vetëm sezonin veror, pra java fund e marsit deri tani, kemi 24%. Do të thotë që vera në vetvete është edhe më e ngarkuar se sa vera e vjetshme. Edhe pse pasagjerët shtohen, një udhëtar nuk duhet të vonohet më shumë se 20 minuta në aeroport. Për të ruajtur standardin, zona e bagazheve, e njohur si problematike nga Autoriteti i Aviacionit Civil, do të riorganizohet dhe investohet. Është një vonesë që ne e presim. Pse e presim? Në 2019 ne kemi pas kapacitetin në orë 10 avion. Sot ne kemi aeroporti ka 24 avion. Ajo që unë duhet të ndaj me publikun është që vitin tjetër ne do të riorganizojmë komplet atë zonë, pra gjithë bagazhet do vinë poshtë tokës dhe në mënyrë automatike do shpërndahen duke rritur dhe numrin e bagazheve. E dim që kemi një problem aty për arsye objektive, vitin tjetër do adresohet dhe do zgjidhet. Një tjetër shqetësim që shoqëron punën e aeroportit është fuqia punëtore në disa pozicione të caktuara. Problemi parë është që të gjithë njerëzit që punojnë në zonën ajrore janë subjekt i një screening shumë të kujdesshëm. Do të thotë që koha e rekrutimit zgjat më shumë për shkak të security check që bëjnë policia, shërbimi informativ kombëtar e tjerë. Ndërkohë që edhe turnoveri, sidomos tek pjesa e bagazheve, tek pjesa e security është i lartë. Dhe nuk është vetëm Shqipëri, por kudo këta njerëz vinë mërziten me presionin e punës me gjëra dhe largohen. Që krijohet një cikël veçanërisht ke security dhe ke pjesa e përpunimit të bagazheve në tokë që ka një kërkesë të shtuar për fuqi punëtore. Pjesë e investimeve në aeroport është edhe zgjerimi i terminalit, zgjatja e pistës, instalimi i 2 skanerave të rinj të sigurisë, si edhe më shumë të punësuar te kontrolli i pasaportave për të shmangur vonesat. Interesi të rinjve për studimet e larta po ndryshon duke u përshtatur gjithnjë më shumë tregut të punës. Degët e shkencave mjekësore, inxhinierisë dhe teknologjisë e informacionit mbeten në krye të preferencave, por ka një rënje të interesit për ekonomikun dhe drejtësinë. Ndërsa maturantët janë në pritje të përzgjedhjes së preferencave të studimit për arsimin e lartë, orientimi drejt degëve që ofrojnë më shumë mundësi punësimi, po bëhet gjithnjë edhe më i dukshëm viteve të fundit. Drejtori i rrjetit akademik shqiptar, Arjan Xhelaj, thekson se vetë maturantët po orientohen nga të dhënat mbi punësimin dhe ecurinë e viteve të mëparshme për të zgjedhur degët me mundësi më të mira. Riorientohen edhe nga kërkesat e punës, shikojnë si ka pasur qeveria e regjistrimit në Albania në vitet e kaluara, që në momentin e parë që do të kemi dhënat temi e maturantëve, do të hap në fillim javën e parë të korrikut. Kryen procesin administrativ që ka të bëjë me regjistrimin në portale dhe vijimin e procesit. Referuar viteve të fundit, interesi më i madh po shfaqet për degët e teknologjisë së informacionit, inxhinierisë dhe shkencave mjekësore, ndërkohë degët tradicionale si ekonomiku, juridiku dhe fushat të tjera të shkencave sociale vijojnë të zgjidhen, megjithëse nuk shënojnë të njëjtin interes. Është orientuar kryesisht drejt teknologjisë së informacionit, inxhinierive, degëve teknike dhe më pak e distancuar nga degët klasike, jo sa ato kanë humbur rëndësinë e tyre. Degët e teknologjisë, inxhinieria, tregu vendas, por edhe shkencat mjekësore në përgjithësi, mjekësia e përgjithshme, infirmeria, fizioterapia dhe të tjera, ku ka nevojë gjithmonë në rritje për temi profesionistë të rinj. Institucionet e arsimit të lartë, pohon Xhelaj, rishikojnë pothuajse çdo vit programet e studimit, duke i bërë ato më fleksibël dhe më të lidhura me tregun e punës. Po Gradeci ka mirëpritur artistët ndërkombëtar pjesëmarrës në festivalin e akvarelit. Krimet e tyre të frymëzuara nga natyra e qytetit liqenor dhe fshatit Lind do të jenë pjesë e ekspozitës që do qëndrojë hapur deri në datën 12 korrik. Ka nisur në Po Gradec festivali ndërkombëtar i akvarelit Lina Aqua 2, eventi që bën bashkë mbi 50 piktorë nga e gjithë bota. Nëpërmjet bojrave të ujit mbi Telajo, piktorët do të sjellin në mënyrë artistike zonat më të bukura të Linit dhe Po Gradecit.
Për disa prej tyre, Shqipëria ofron gjithçka dhe është vendi perfekt për të pikturuar. Më duket një vend perfekt. Është hera e parë për mua. Nuk kisha dëgjuar për Shqipërinë, por duket që po zhvillohet. Sot po pikturoj ujin, banesat, natyrën, ngjyrat. Interpretim fantastik sot. Është hera ime e dytë në Shqipëri. Hera e parë në Pogradec. Shqipëria është më shumë se e bukur, sepse natyra është ende natyrë. Ngjyra plot dritë dhe plot jetë. Tani jetojnë në Itali dhe them duke pikturuar, duke parë me mall. Shqipëria është kudo dhe për arti. Ka ngjyra të forta, ngjyra elegant. Armand Gjika, një prej organizatorëve të festivalit ndërkombëtar, tregon se artistët pjesëmarrës janë të një niveli të lartë. Artistët që marrin pjesë këtu janë të cilësive të rralla. Nado që të shkosh ashtu ujë dhe bojrat e ujit, watercolor, janë të varura nga uji dhe nga lishmëria dhe nga bukuria e Pogradecit, siç është i gjithi. Të gjithë janë të mahnitur. Dhe janë nga Ukraina, janë nga Lituania, janë spanjoll, janë italianët. Ekspozita e punimeve të realizuara do të qëndrojë hapur deri më datën 12 korrik, ku qytetarët dhe turistët në Pogradec kanë mundësi të shijojnë veprat e artistëve ndërkombëtar. Dhe këtu kemi përfunduar me lajmet, unë ju falenderoj për vëmendjen, bashkë mirupafshim.